Para se të merrej pushteti, lëvizja vetëvendosje zotënte se do të ndërtoj 160 qerdhe për 4 vjetë. Numri i ndërtimit të tyre nuk ka prekur as 10-shin, sepse deri më tani kanë arritur të kryhen vetëm 9 të tilla. Pavarësisht kësaj, parat e ndara për ndërtimin e qerdheve, tash Ministria e Arsimit ja ka gjetur vendin dikun tjetër. Ndërmjet një vendimi, Qeveria Kosovës në mbledhjen e fundit ka vendosur që mjetet të kalojnë për subvencionim për tekste shkollore, dhe parat e qerdheve nuk janë të vetmet. Tek buxheti për tekste kanë kaluar edhe ato për investime kapitale, të digitalizimit, inspektoratit të arsimit e shumë projekte tjera që arrin shumën afër 10 milion euro. Investimet kapitale në arsimin parauniversitare merret shuma prej 1 milion e 520.000 eurosh nga kategoria shpenzimeve mallra dhe shërbime, ndërtimi qerdheve modulare në 7 regionet e Kosovës, Prishtinë, Mitrovicë, Gjilan, Ferizaj, Pej, Prizren dhe Gjakov, shuma prej 1 milion e 200.000 eurosh. Kjo forme transfereve të mjeteve buxhetore nga një projekt në tjetrin po konsiderohet veprim amatoresk. Kjo lloj linje ndarjes buxhetore vlerësoj që duke marr dika, duke qit dika tjetër, pra këto diçka këto shihet se këta nuk kanë dhe ide dhe në fakt japin ide ad hoc aty për aty që në fakt e dëmtojnë thot procesin e arsimit thot si proces. Kjo ndarje është duhet më bën në qershorës, në fund qershor kur është bën të thotë rishikimi buxhetor e jo 15 ditë do të para se më fillon. Në ndërkohë, si çfarë do të ndodhë me projektet e mbetura pezull, nuk dihet me qenë se përgjegjësit po qëndrojnë të heshtur. Ministria e Arsimit nuk i është përgjigjur dugagjinit për këtë mos planifikim të buxhetit për tekste, e madje edhe as ku kanë shkuar mjetet e marra nga projektet milionshe dhe çfarë ka ndodhur me ato projekte. Kjo formë e kalimit të mjeteve financiare publike nga një linë në një linë tjetër është konsideruar keq menaxhim dhe madje korrupsion nga anëtarët e Komisionit Hetimor Parlamentar për subvencionimin e teksteve shkollore, respektivisht anëtarët e Partisë Demokratike të Kosovës. Sipas tyre, me vendimin që prindrit të subvencionohen janë shpenzuar rreth 7 milion euro më shumë krahasuar me vitet e kaluara.